Ivan Gershkovic, gazetari Wall Street Journal i dënuar me 16 vjet burg për spionazh dhe ish-marinci amerikan Paul Whelan, janë liruar nga Rusia si pjesë e një shkëmbimi të burgosurve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mesin e tyre, sipas Reuters, janë 26 persona, përfshirë gazetarin e Radios Europa e Lirë, Altsu Kurmasheva, që janë liruar nga burgjet ruse pasi ishin dënuar apo akuzuar për akuza që ata i kanë mohuar. Në këmbim, në Rusi janë kthyer 8 rusë. Shkëmbimi të burgosurve u realizua në aeroportin e Ankarasit, i cili përfshin 26 persona nga burgjet e 7 vendeve të ndryshme, SBA, Gjermani, Poloni, Sloveni, Norvegji, Rusi dhe Bielorusi. Këtë e ka bërë të ditur presidenca e Republikës Turke duke konfirmuar se operacioni është koordinuar nga shërbimet sekrete të Ankaras. Për këtë operacion reagoi dhe presidenti SBA-ve Joe Biden, i cili tha se të gjithë ata që duruan vuajtje dhe pasiguri të paimagjinueshme, sot agonia e tyre ka marrë fund. Ky është shkëmbimi më i madh në historinë ndërmjet SBA-ve dhe Rusisë që pas luftës së ftohtë.